Mirë mbrëma, mirë se keni ardhur në Shqip, në Dritare Televizion. Do të flasim sot për arin shqiptar, për atë të vërtetin, për atë që është prodhuar në Shqipëri. Po, është prodhuar në Shqipëri, nuk është legjend, nuk është mit, për këtë do të flasë drejtori asaj uzine ku prodhoi ari, drejtori uzinës Rubikut, zoti Nikol Marku. Mirë se keni ardhur në Shqip. Mirë së gjithë. Shumë faleminderit që pranuat, sepse ishte një problem i vërtet që të bindje. Jo, ne jemi këtu bashkë, nuk Po, ka si perfekt, problem. Jemi bashkë, tu kamera ju bravo, ndjek. Unë ndërkohë po i them teleshikusit që ishte vërtet problem t'ju bindja juve të flisnet, sepse ju nuk pranoni, duke qenë se e quani sekret shtetëror. Por e uzinë është mbyllur, apo jo? Uzina ku ju keni qenë drejtor është e mbyllur tashmë. po. Në çfarë viti? Tashti, në vitin e 2000 u mbyll uzina nga që nuk formoi rezervat e veta për punë, edhe u mbyllën në shumë sektor, edhe bili ishte revolta edhe e inxhinierëve të zonës veriore, edhe ishte revolta të tyre për mbyllën, sepse ato jetën e kanë kalu pothuajse në Bakër, të vozinat e Bakrit, edhe kanë patur një farë revolte. Por ashtu e ardhen punët, edhe diçka po bësh. Në 2000, do me thënë, u mbyll. Um, Ajo uzinë ku nëzorë ari por shqiptarë. është nxjerr ari shqip. Që është aty? Po. Mund të shikoj? Po. Kjo është uzinë Rubikut, edhe Floriri Ja. që Duke nxjerrte afruar pa kamerën, kjo është uzina e Rubiku, Rubikut. po. Dhe ky është ari shqiptar. Kjo është uzina. Ishte uzina. Çfarë është këtu tani? Çfarë ka në këtë vend tani keni qenë më mbas 2000-shit? Po, kam vajtur sepse kishim një farë dëshire që të filloshin shumë njëre bile, u planizu bile, që të e ca minjera si Monella, si Spaqi, Lakroshit, etjere, të filloshin punë, Përsëri. u planizu për punë, nga Albakri, u planizu për punë, por kur vjen e momenti praktik, ato nuk u Zdoj, futën si shte kur. ka shkollaj. Dhe Ari. Këto janë kalëpet e Arit? Të janë këllëpet e Arit të qenëzirë të uzina Bakë e Drëbik. Ishin standard, e 2 mërkish, edhe me përmajtë 99-95% standard. 99-95%. Wow. Që ka bërë Shumë i Shqipëria e pastër. pavesueshme. Artë Ato u pastër. xhertë edhe argjendi me Më përmajtë falë, një pyetje, se edhe unë se kam qërë, kërë shikoj si ka lëpë, duke si dilë të këshu, në fakt, si dilë të are? Ajo, pasi nxirrësh minerali, u futësh në furrë dhe kalote në bakër blister. Tashti, e pri bakër blister, shkot edhe të një përpunim tjetër ke një furrë dhe kalote në anod. Në? Në anod. Dhe u bëtë elektroliza. Tashti, shlam i bjetë poshtë në vaskat elektrolizës dhe ky shlam tani u fustën në tre partë apostafat për nxjerrjen e arit. Edhe u përpunote për nxjerrjen e fluoridit. Dhe si bëhej kallëpi? Si krijohej? Edhe tani ishte ky fluoridi që ishte me përmajtje disi, kalote tashti në elektrolizin e arit. Për të pastruar? Për të pastruar. Pa. Edhe unë zjerte dhe kalote në arë fino, 99.95%. Dhe nuk lejosh të dërgosh në bankën e shtetit, po se plëtsoj këtë kusht. A, po, duhet plëtsuar kë kusht dhe të ishte pastaj në këtë formë, sepse unë flasë për formën, po kjo formë presupozon dhe cilësin, në atë formë edhe që të shkonte në bankën e shtetit. Po, dhe në atë përmbajtje. Dhe në atë përmbajtje. Kush e vinte firmën që përmbajtja është e tillë? Po, unë isha të shti vajta si kimist i laboratorit dhe përgjës i laboratorit, dhe unë bësha analizën
e floririe. A, ju shet kemis? Ishim i laborator pa. Shumë cilësor. Brënda uzinës së Bakrit, po, në Rubik. Po, ishte shumë cilësor, që ishte pëthuise mai miri Balkanit, pëthuise. Po pse me kë, si e krasonit të që ishte ka që mirë? Po, e bata marrë një firmë, e bata marrë nga Kina këte uzinë, blenë nga... Laboratorin? Po, laboratorin. Dhe ishte një laborator shumë cilësor që kishte metodikët edhe aparatët. Aparaturat mira? A, po, sta fatë për këto punë, për të bërë analizë, për të zërë analizë dhe sakta. Kur filloi nxjerrja e arit në Rubik? Në 64-shin ka fillu të nxjerrë, po ka qik pak. Pak? Pastaj filloi avash-avash të shtohë. Në çfarë viti shkuat ju pastaj të punonit këtu? Unë shkuat... kam mbajtur masi mbarova e fakultetit e shkencave e si kimist, vajta fillimisht të fabrika Repsit në Reps. Ju jeni zonës, jeni mirëtitorve. Jemi zonës, po. Pasi erdhen me e morën mua si kimist aty, sepse kërkosh që të ishte një kimist për të bërë analizat e florive. Po, ju kishit dëgjuar më përpara për këtë apo kur vajtat si po, student ju duk çudi? Jo, kam dëgjuar se un pata marru shkollën e mesme politik të Kumin. Mhm. 7 vjeçari në si metalurg dhe pata vajtur një vit e pata punu si stazh. A, bët stazh në këtë vënd? Stazh, edhe ishe i njohur. E dinit ku po shkonit e, në pak fjallë. E dishe se ku po shkosh. Edhe vajtëm atje dhe me njëherë e ka palojen analizave dhe dola arrita që ti saktësoj me eksaktësi shumë të malë. Sepse mund të një gabim i vogël në analiza mund të nxirrte ar atë që sishte. Unë këtë se jo çdo gjë që shkëlqen është ar. Po. Unë këtë për shembull e arrita që ta fiksoj ta saksoj ku kur e shumë floririn në Zvicër, kur e futëm atje dhe mua manen analizat atje. Ah, sa e që bukur. Doli që gjithë analizat që kishim bërë ne, kishin qënë sakta. Kishin exact. Ah, e kuptoj. Atere, më thënë, përveç faktit që ju ky arë, më thënë, arë shqiptari që standartizuar për Bankën e Shqipërisë si pas analizave që bënit ju, në momentin që arë shkoj në Zvicër, u saktësua që ju kishit drejt. Pa. Në shkon të gjithmonë në Zvicër arë, apo jo, shkoj? Jo, të ashti në vitet që po kalohë sistemi edhe vështirësohet puna, atëherë u dhau një farë urdhëri që thesari të shkohet për ujtje në një nga këto filialet tonë në Zvicër ose në Amerikë. Edhe në thanë që të bëjmi gati që për të mbrojtur cilësin tonë të floririt që kishtë për të vajtur për standartizim. Po, sepse mund të ndodhe që ju nuk ishit drejt, që po qonit kalëpe... Po, jo qiso. Edhe u kërku për shumë që a kemi për të patur mundësi që ta mbrojmë cilësin e raportuar. A, pra ndaj... Ju duhet të shëqëronit arin, ju që kështë edhur firman që kjo është arë. Po, edhe me qësë se unë i kisha bërë arin, analizët e arit në bankën e shtetit, kisha përvajtë me mbrojt cilësin atje. Kishit frikë që mund të kishit gabuar? Po. Kishit? Jo, unë nuk isha frikë, sepse kisha bindje që i kam bërë mirë, po me që dhe te e kërkote regulli. Edhe vajtëm në Zvicër, në Bank Union Zvicër. Atje të shi vajtëm me qikë frikës, sepse mos përflisë të kush, e aeroplani kishtë për të Zvicër poshtë, e mos godit e shka. A, kishit ju shëqëruat? Po, po. Atere, një moment. Ari, ndërko, ishte ku? Në Bank Union. Në bank?
Në bankën tonë. Iku nga banka, besoj me... Po, tash ishin ato profesusit e thesarit... E thesarit, po, të bankës, të thesarit shtetit. Me mori edhe mua për të bërë analizën. Dhe në Rinas, ju hipën në avion Enkas për Arin? Enkas. Për Arin. Apo së fatë për... Ju po lëvizni praktikisht gjithë Arin e shtetit shqiptar? Po. Të gjithë? Gjithë sasit. Bëhet fjalë para 90-s. Po. Vitet e fundit. Po, gjithsasin. Do të thënë, gjithsasia që ishte nxjerr nga Rubiku, se ka pas edhe ara në përbën e tjere që janë këto Naza e Paralegës jonë. Po, gjithsasia që ishte nxjerr Uzina Bakë në Rubik, të ashtë ishte bërgati në për ambalazhe, apo stafat. Atëre ju shoqëruat Arin e Rubikut, vetëm atë. Po, vetëm atë. Për sasi mund të pyes apo nuk doni? Po, me sasi ishin rreth 2 tonë sa ishin are 25 tonë argjent. Argjent. 2 tonë ar, sa i bie 2 tonë ar? Sa i bie këtu në Tonazhe me kile kjo po. Sa mbushet kjo studio me 2 tonë ar? Ja, që të thëmë ty e zenë, është me peshë. është me peshë? Edhe është iran. është iran? E ka volumin e vogël, po është iran. A, do me thëmë volumin nuk është i madhë, po është i madhë, po është iran. Iran. Avioni unë bush me këtë arin, dhe argjendin. Po, vajtëm. Dhe ju kishit frikë se mos... Mos ne jo, po pas shteti, pas frikë se mos është folë, a për folë, e zbulot edhe mos po... Qëlloj avioni. Po qëllot avioni. Në një element ashtu destruktiv. Nese, vajtëm shumë mirë. Kër vajtëm atje në Zyri, odheqja e shtetit, paska qërë shumë e gëzuar për këtë akt, që vajtëm shumë mirë, dhe morën atë drejtorin e thesarit në telefon, edhe i thonë që ne kemi festë sone, ju kini vajtur shdoshe mirë. Aty e morët vesh ju që ju mund të kështë qëlluar. Paska që në rëndësishme kjo punë. Jo, ma do mëndja ju e dinit ishte rëndësishme, po nuk e mendonit që mund të qëlloj avioni. E pra, tje. Me njëri tjetërin, për shumë, kishtë e një biset kër ishtë në avion, në balë mamë, diçka që? Jo, ne kishim, në kishën e thënë që mos folim me kënë. Mos flisë me njëri. Mos folim me kënë. Për shumë, familje kishtë folur jo me gruan, kër i ka? Jo, jo, e kishim majtë sekret. As me gruan? As me gruan. Po si dhe gruas do i kënë Zvicër? Ne pastaj, më pasi ishte nata nisjes që lejmëruam, që i këshu shumë. Po jo se... Jo, e kam fjallën si bëj për të thënë në shpi, se tani për shumë do i ki buri, ku do i kësh vlorë, po ti do të adish ku do vehi, si a bënit ju atëre, apo thoshit e di partia. Mundë si shte kishte të nëhal ishte për ta mbajtu, sa më sekret. Sa më sekret. Se u mbajtë, po mbajtë se shpëtuam. Shpëtuat. Atje pasaj me qenë se rekordohëm jashtë, zonë ishtë mirë, na përgëzun shumë, sepse rekordohëm, se pas apa qenë një farë vështirësie, në qëse nuk rekordohëm standarti që ti... A po, tani vjen momenti dytë, do me thënë, Ari shkoj në Zyri, por duhej standartizuar dhe kuptuar që a kishte vlerë, vërtet. Unë analizët, a i analizët. Kush a i? A i... Pala Zvisëriane. I bangës së Zvisërës. Edhe, gjdo ka lep, rekordoj. Rekordoj me përmajtje shumë të afert me levizit, me gabimin në analizë. Për shumë, toleranca që lijosh për Florin ishte 0.02%. Toleranca, mi disje. Rekord, dëmë shumë, u fut brend të këti koeficienti. Dhe mën, analizat atje dilnin që ju kështë bërë mirë gjitha analizat. Shumë mirë. Në prekëzun shumë për këte gjë, sepse
do hapte shumë vështirësira. Se i bie që kishit çuar kallëpe falso pastaj në momentin kur të po mundosh. Mund të mos e pranote. Po. Mund të rikthete, kishte shpenzime, kishte vështirësi të tjera, hapësh një lojë tjetër. E megjithatë, raportuam shumë mirë, na përgëzuan shumë dhe sot Floriri jon është atje, është te filiali jon e ka ty përsipër Banka Centrale Albania aty. A ju shkoni ju ishte në emër të shtetit shqiptar. Shteti shqiptar. Domethënë gjithçka bëhen në emër të shtetit shqiptar. Vetëm të bankës. Ju e dini besoj që u fol një kohë të gjatë, u fol siç flitet zakonisht në Shqipëri se në përgjithësi për të gjitha ata që janë udhëheqë që thuhet e mori ai Floririn, e mori Zogu, e mori Enveroxha. As edhe një gjë, vetëm Banka Centrale Albania. Pa. Me eksaktësi. Juve nuk ju pyetën ndonjëherë për shembull që a çuat Florin e emrit Enver Hoxhës, ai ishte i Hoxhës? Ju pyetën? Se ma do mendja ky miti ka marrë dhën. Na kanë pyetur. Ju kanë pyetur. Na kanë pyetur. Edhe ne jemi betuar që nuk ka hile. Që është firmosur në emër të shtetit. Vetëm në atë kohë Hoxha ka vdekur, kishte vdekur. Po kishte vdekur. Edhe aty kishte të gjithë të që ishë të thesarit shtetit, me drejtorën, me në drejtorës që në që ishë, odhin firmën për sasin. Odhin firmën për sa? Po. Ata ishin? Po. Për sasin edhe për cilësin. Edhe për cilësin, për të gjitha firmose. Edhe që rakordoj me egzaktësi, dhe sasia dhe cilësia. Pra, ishte një garanci e fort shumë. Një garanci shumë e fort që ari i Rubikut, ari shqiptari standartizuar në Bankën e Zvicrës. Ju thoni që nga fillimi punimeve në minirën e parë të Bakrit në Shqipëri në vitin 35. Kjo minirë është hapur në 35. Po, e kanë hapë minimin e me inxhinjereve të huaj. Po. Pastaj hapën mbyllë gjithë kohës apo ka punuar? Pastaj gjithë kohës kanë punuar që nga Rehova e Korçës, kërët pastaj Kuksi, kërët të minjërat e mirëditës spaqe për latë. Dhe është mbyllur në vitin 1999, u mbyll kjo aktivitet industrial, me mjaftë të rëndësi për vendin tonë, kur u prodhuan, gjatë gjithë sa kohë u prodhuan, 271.770 tonë bakër blister. Gjatë gjithë sa kohë që nga 35-a, po flisni? Po, që nga fillimi që... Që nga fillimi. Minera ka punuar gjithmonë deri në 90-ën, apo... Po, e hapur gjithmonë? Po, ka punu. Atjo pasaj... Arës, nëzirë gjithmonë? Po, nëzirë gjithmonë. Jo, pëse ju pyta në fillim të atë në 67-ën nësë në gjirë ari. Ka fillu, falë, jo, pasja është bërë reporti elektrolisës. A, pra? Do që ma vonë. Ati është në gjirë vetë në bakër? Po, se minerali me përpara merësh për shumë dhe ka qënë pasuru, u hapë një minjërë pasurimi dhe këj koncentratë dhe këto u dërgunë. I ikin një shtetit. I ikin një ashtë? Po, e moren të të shtetit. Pase e unëzorë Bakre Blister edhe shkynë në Bakre Blister, sa shtetit në këthynë arin që ishte aty në Blister. Po, farë është Bakre Blister? Po, prava. Bakre Blister është e bakre që tjelë mas përpunimit të plote mineralit dhe formon në hiqet skorja, hiqet ato, edhe ngel një kalup metalik dhe erdhur, që përman 90% e lartë bakër. Bakër. Këtë është ka dhe Floririn brenda. Këtë është i masi përponohet, shkriket dhe e formon një janë, ne kemi përthan anod, që i ka gjithë elementë mërenë, u fuste dhe u bote elektroliza. Të është i
me lektoriz shllam i bie të poshtë që kishte Floririn. Pa. I bie të poshtë, kurse fleta më u vishte me këtë me bakrin e pastër. Edhe ditë bakri pastër fare që u bënte vajerbar si për e për tela. Në Shkodër. Shkonte te uzina telave në Shkodër. Po, uzinën e telave në Shkodër, kurse ky shllam shkonte te reparti tjetër të fqinj, u përpunonte me imtësi edhe u nxjerrte Floriri. Dhe Floriri. Dhe deri në vitin 67 shkonte materiali jashtë që vinte pastaj Floriri këtu. Përpunon, po. Atëherë ka filluar për herë të parë përpunimin për Florin. Në vend. Në 67. Ndërsa fillimet e Arit të konsiderueshëm ishin më pas, në 70. Po shumë pak kanë qenë. Shumë pak fillimisht, pastaj vazhdovash. Por mund të thuhet që sa gjithsasia që u çua në Zvicër ishte gjithsasia që kishte prodhuar Rubiku. Kaq ishte gjithsej. Jo më shumë. Kaq Rubiku. Kaq kishte Rubiku. Që quhet sasi e vogël, normalisht, çfarë quhet se sasi e vogël? Po, kishim që se ne menuam që do të hedhshim shumë më mirë për të ardhmen. Për të ardhmen, pse? Por vështirësitë që hasëm në këto vështirësitë në sistemit të gjëna, na bëni për shumë që të kufizon shumë gjëra, erdhen sa firmat huja dhe menum që do vinë firmat e huja që të futëshin edhe të na jepshin një nim, po ato e moren ma shumë për vetës ose për ashtu. Ka qenë një minjirë në Monel, për shumë, që i minjirë shumë i mirë, a i kishte dhe përmajtja arit të lartë dhe kishte shumë mundësira për shumë që t'jepte një njim të male në zjere së Floririt. Po ashtu, kanë qenë edhe me njëre. Ku shkoj në Monel? Ku shë mori Monela? E mori këtë Turku. Kurumi? Po. Kurumi? Jo. Jo, Kurumi. Jo, e mori një film tjetër. E mori... E mori një i firmë turke, të cilët ne menohëm që të tishtë tjetër organizim, po me qenë se u Milluzina nuk kombinoshin më ardhja mineraleve këtu, të uzina. Sëpse ju ishit uzin pasurimi dhe prisit të vinte minerali nga mund e edhe pasurojë, në fakt ka nuk e sildin fare, po e qonë në Turqi. Pase hiku... Hiko të otje dhe engjeli ke punë. U mëllën gjitha minjerët e tjerë të planizuara. Të planizuara? Të planizuara në pa të mba një mledhe e biletve të mandat të cilët ishte po planizimi i të gjithë minjerëve që kishë për të nëzirë. U planizuara të gjitha minjerët të futëshin në punë dhe të hedhshim me një zhvillim shumë të mirë. Ju po flisni për vitin 90? Në këtë moment, bas të ndjetë, zdo me thënë, bas të ndjetë, puna mund të vazhdonte, sepse asgjës kështë ndodhur, që kështë ndodhur që të mbyllë e gjithë gjithë? E pra, e mund të vazhdonte, edhe ishim jafë... Po ju kështë bërë planet tue për të vazhduar, të tjerë kështë bërë planet e tyre për të mbyllur. Kështu mbyllë, nuk ka ndodhur rastësisht, ka pasur një plan për të mbyllur gjithë gjithë në Shqipëri, përfshi edhe minera që nxorën këtë arë. Po, po. Sepse tani ka njerës ju duke fantashens, kjo, të drejtë keni, ashtu është. Ta që i kishtë nuk do të nëllë të kjo punë, po, ja që ashtu, ne kemi bën dhe kështu takimi me ministrin dhe me Fatostanon të vazhdushme, me Ulli Bufin me këto, edhe kërkoshim që ajo organizimi që ishte planizu, se kishtë një plan për të vazhduar punë. Po, kishim halde për shumë që të vazhdojshim punë. Inginjirat e gjithë Beriut ishin një aty i mërshin rogën, një aty i kishin jetën, një aty i kishin organizimin i jetës tyre edhe bëllë me ashto, që nga Kuksi, që nga
hasi e këto, Monella, vin të gjithë të cilët kishin gjithë inxhinierët me një revolt të mërshëm se çfarë po ndodh. Po ja, që ndodhe, erdhi. E mban mend momentin kur u mbyll çdo gjë? Po janë mbyll si pa vendre, fapi gjë, fapi tjetër, fapi tjetër. A, jo kështu me njerë, bam, jo gjithë ka, kështu me kujdes që mos e marrësh. Jo me njerë. Kur u mbyllët ju, të kujtohet ajo dita e fundit? Tani unë isha drejtori uzinës bakë tropik. Në vitin 1990... 2000... 10 vjeçari fundit, po. 2000. Unë i lejmëroj, ba, gjithë, më tha mu, tha, Fatostanën, më tha që do të bëni një takovi Libufi, thot, edhe thuj, thot, si do bëna, thot, sepse janë planizuar. Edhe unë i kërkoj ju Libufi palafaqim të gjithë minjërat, të gjithë planizimin që kishim bërë, të gjithë të sektorë, gjithë minjërat që nga Rehova, të do bëjmë një i palafaqim. Pse nuk po fillojmë punën, minjërat. Tani ishte një gjenje që unë kisha vajtur dhe kisha bërë vlerësime gjithë gjenjeve në gjithë minjërat. Dhe mu me mdilte që uzina e bakë të rubik mund të mëllësh për 2 muaj, se s'ka rezerva më. A, nuk ishte më rezerva? Nuk ka më rezerva. Edhe i thamë Ylli Bofiti, i thamë që se shpuna, urgjensisht të mlidhe, umlodhëm të gjithë aty, në një nuk e kishte besimin e fjalëve të mija aty, e tha, mos u lodhë inxhinjer, tha, sepse sa do të lodhësh që të mbyllët, nuk do të mbyllët Bakri. Tha, se kanë pa ardhë, tha, i talnjat me mushka, tha, e mërshin mademin, tha, edhe e dërshmi jashtë. I thash, i gjijerë, nuk bëhet lukëria me mushka, bëhet lukëria me mineralin që nëzjerë edhe punon, për jo me mushka, tani pse ke mbyllur, pse s'punoj, këtu i e plogriti, si i edhe i organizu, ishte të botet, nuk do të thot gjaj e punë, a puna sa punohet, edhe nese, në këte bëllë pashim, të thash me fali mua, onë nuk shkoj mua, në rubik drejtor. Onë shkoj inxinjer i thjesht në një vend tjetër e le uzinën e bakët rubik. Ju ki hile shumë të madhë. Se ku shë ka hile, onë nuk di gjahë për thotë. Edhe u largovo fare onë si drejtor. Edhe kam shku pasaj, kanë ardhe, më kanë marrë, më kanë shu si inspektor, aty kërë parti inspektim shpetim minjera, si inspektor minjera shpokë. Aty kam ne pasaj një 16 vite si inspektor për mjedisin, për ajrin, për gjithë vëndër të në Shqipërin. Kuptaj, deri sa dollet në pension? Deri sa merdi koha me dollet në pension. Dërsa minjera tona, dollet në pension shumë shpejt. Dollet në pension. Mu më dhimë se të mërësisht, sepse ishte zhvillimi jetës, ishte jeta, ishte në të gjithë republikën, kishte shkot të gjithë e punë minjeraj edhe vazhdojt e jetën në familjen e tyre, tyre. Sepse në toka shqiptare prodhon, ka pasur. Ka, akoma. E bile mu me kërkun, të ashtje me qenë së më një marrë me analisa, se unë kam qenë përgjithë si laboratorit, që bëshim gjithë analisat e mikroelementeve po të fluoridit, platinit, argentit, të këto, i bëshim në edhe në cjershim se qëfar të kështu. Kër shkoha,
në Zvicër, me qëtë se me banë respekt të malë aty, i kërkova thasha, ka mësi thasha që të mbëni, dua të kontrolloj analizat e mineraleve të mija. Bjerit, po sëta lek këmë përpagu, as i lektor i ke falas. Edhe unë mora gjithë mineralet, gjithë vendburimet tona, i mora e mostrë, kampion në dhe i njësa për në Zvicër. Në premjet një i përfajsusit të bankës shteti, se nuk lejosh me leviz me mallrat të këtila. Nuk lejosh me leviz me mallra pa i përfajsus të ashtu. Kur vajtëm atje, edhe ato i mëzorën, Flori i nëzorin egzaksisht si unë, edhe elementet tjerë, platinin më nëzorin 10 fish më të lartë. Më të lartë, platinin. Po platini, po pëtishëm më të rezultat platini, atyre në jemi i mbrekullia i rëzakonshëm, e kundështoj unë atë. I thamë, jo, ju nuk e keni bërë analizën e regullt, sepse nuk ka mundësi me pas platin. Në këtë moment e kundërshtuar në ata. Ata thanë që keni platin? I thotë, është matë për majtër. Arë pare se si e kënë bojë një gabim shumë padashe, edhe nëse unë në lashat mërë, e heshtë. Kur e mërëveshtë të shqipë presidenti bënë nga shtetit, ja kështë e thanë në tje presidentit tonë, Salim Berishës, atëhere, e kështë e thanë kështë, më thiri mu, thotë mu, thotë, me në përcaktua vendin, se të ashtë i me qësë është hapë si fjalë, pa tjetër që këni përdvajtër me zbuluk të punë. Nese, mërë përfare, unë shkova në Rusi. Aty në Moskë, në Rusi, është një laborator shumë i mirë për këto mikroelementet në përvendborimi e këtë janë ashtu, dhe shkova në Moskë me kampionën. E vajte në Moskë, edhe Moskë e nëzore aqë sa unë. Kuptaj, nëzore një saj. Edhe nuk u përgjithu me të... Su vazhdua me historie e platinit? Nuk u vazhdua, vasërej. Por, ideja dhe më thënë zvicërenve ishte që këtu ka platin. Po. Por, realishtë nuk e... Nuk ka. Nuk ka. Por se, kloriri për shumë... Ja, janë shumë... Gjëra që në duhet t'i kishim me të sakta një jetën tonë si inxinjera, për shumë të mos lishim... e flotimin, për shumë të ishim me sakt të flotimi i bakrit, të që platini ari e këto elementet të tjerë mos ta kalojnë në dam, në makurina. Ata mos dëmtoj, po, më thënë... Po të flotojnë. E duke u flotu, ato vindë kë nxjerrja floririt. Por, ndërka që të gjitha këto ndodhin kryesisht mbas 90-s. Tani këto kanë... Më falë, gjithka ndodhi para 90-s. Mbas 90-s, ju ishit gjithkohës duke bërë plane, duke bërë pikur të filoni, por asë njerë nuk u rifilua. Në vitin, për shumë 2000, o mëllën një qëto gjë... Nuk u bëmë për pjekje që privatisht të mereja e ozonë, të mërë të dikur? Vetëm punon Monella në Beralbi, nga Turku. Turku. Ata punojnë me... Ata punojnë. Punojnë ata. E morin, e nxjerin atë koncentratin, edhe e shojnë... Në të jëmë Turqia, përpunojnë atje. Po është edhe floriri atje. Po si... Ma është do... Kur e kanë marrë ata? Në qëfar viti e kanë marrë? Po... Të
Të 2000 e sa... Po ju, ingjenierët shqiptarë, nuk folët në atë kohë që të thoshit, ta për në marrin Florire? Po bol kanë folë. Bol kanë folë. Po unë pa ta hikë atë, ja, se pa ta arë këtu kërishmi, të reporti shpetiminjera si inspektor hapsirë është minerare, po bol kanë folë. Ato ingjinerët e veriut, mjaft kanë folë, po... Ku janë ingjinerët e veriut, tani? Tani kanë dalë pensionë. Në Shqipëri apo shpërndarë në përbot? Po kanë hikë, po. Kanë ikur. Ju pësa sikët? Në përbot kanë shku. Ju nuk ikët? E unë... Jo. Për miku djali edhe njarë. Me kërkuen Zvicra. Të kërkuan në Zvicra? Po. Edhe unë bile... Me qëtë se përkërkun ata, desha të marrë një rrugë të parekot, po aji... Paisja, anija që kishtë për talë, e me në marrë në prish loja, i iku e mërë. A do ike me anije? Me anije. Po në që sa ta të kërkuan, nuk të regulonin të vizat? Ato vetëm me thonë, po mund të hajte. Po mund të hajte. Se... Më parë si kemista, kuptan edhe... Po, vejë si kemista tje. Edhe informacion po kishe. Po, sa rritë ato. Nuk ja dole. Ndërkot që djali i ku jashtë? Po, është në Amerikë. Jeton në Amerikë? Ashtë ingjinjer elektronik, po. Edhe punon shumë mirë. Nëse edhe shoqja, këmaru dhe gjermanisht edhe financën. Edhe jo, në një firme Gjermana atje, është shefe, këndë nësi shefe. Janë mirë. Mirë shumë, ja. Kështu që ti ke zgjedhur Tiranën, tani. Tiranën. Nuk të merë në njërë mallit të shkosh të shosh uzinën e Repsit. Në uzinën e Repsit, shkosh të njërë, këndi. Po, merë mallit bolë për të shti edhe mosha për në vetën. E fillon e bjenë, mirë kështu, por bolë më dhejmë se mirë ditë është venim, edhe kërkoj që tjerë pa kanë levisur që ka e të dodes. Si ka mundësi, një zonë që ka jetuar në bjarë? Po, nuk ka mundësi të vejë vetë në punë. E po tani... Dikur ndodhë, dikur bëhe, kishen mundësi të avinit ju në punë. Po. Dikush e prishin mekanizmin që kjo të prishet, apo jo? Po, po. Tani kështu, po, erdi kesh puna. Po, mirë. Nuk të pëlqen të flasësh për këti histori shumë. Si është puna? Qa ke ti që nuk do të flasësh për këti histori? Po, të kishti jetën e po ata lidhë me këte. Unë që si kimis, për shumë dhe kisha një fillova me mineralit, e fillova me laboratorit, e fillova me këto, me shpikën rësanalizime, sepse e një kimis aty e ka punën. Pa. Edhe më kanë prezu vazhdimisht këto. Më thot një proksur i Repsit, i minjërës spashit. Thot, a mërë thot, se ose ashtë element i armik, thot këtu, thot, ose ashtë një loj, thot, që nuk i realizuj planin. Onë, si ashtë mundë, thot, jo, më thot, për shofë, thot, dhe mund të shi, me shpike që bëra, i realizum planin e... Të i kalion planin e tjere tjere, pëse ishte një mekanizme një i thjeshme, qënëse ishte shumë helme aty, dhe ajo që i hitë të reagentat në aty, nuk i rritë gati, sëpse ishte helme, ishte edho me vogën. A dhe srinte? Edhe kishte mullirin e bluris aty edhe mund të vibrim. Nga kjo vibrim, u mëllëshin në robinet të takë dhe nuk ishin në reagentet e flotimit, nuk floton të hikte bakëri, ari, venin të më lumë, e nuk realizosh planin. Kure kam realizua edhe zbulova se ku është loja,
ai shkretë më note gjitha mënyrët, me më shpallë hero. Po jo, më në thosh se kam për të tyrë, më ne kam për të tyrë. O, qa jetë duke punuar, pa besushme, sa shumë kam punuar shqiptarët. Kemi bërë shumë punë, shumë ashtu, po veni jo në veni bukur. Unë kam qënë në Zvicër atëherë, për shumë që isha me këto, edhe që ne të shumë, edhe veni jo në ashtu, edhe veni bukur. Ka gjithë resurset, ka maljet e fushët, ilumet e liqenjët, i ka perën ditë, kurse Zvicra ishte vetëm malje edhe liqenjë, po ishte mrekullia e zakonshëm, e kishte pagat e këto kishte shumë të mëdha, edhe e kaloshin më lukë së punën, se ne nuk e kemi bërë atë, nuk e kemi arritë të lumëturin e njërzimit. Ja, për shemë, me këto pensionet e me këto jonën, se unë... Sa ka dalë pensioni ju e? Nuk du të futëm me këto punë. Jo, s'ka, jo, futëm. Po, 300.000 lek. 300.000 lek. Do me thënë, njëri u që shoqëroj arin shqiptarë në Zvicër, dhe që e kisha bërë unë analizë dhe e mbrojtë atje, unë nuk... 300.000 lek e ka rogën. Po të pak të në morën në një qikarë? Absolutisht e vetë dorën, se ne vetë dorën. I vësë në përshak. Jo, ka që... Unë, kur erda në Rubik, si në gjirë, kishin për të mullu një diçka, dhe menon që më të shpallim armik këte. Kë? Të shpallim armik? Po, edhe u bo një mledhe ashtu diskreditimi. Edhe thote që inxinjeri thote ka rritur, thote me zhduk 400 tonë bakër blisër, tjere. Edhe, po, mund kanë respektu të mërësisht e njërëzit, sëpse lui rolin edhe një gjysë mjeku kështu si bëj medikamente për lëkurën, për kështu një nështu. Edhe, më kanë respektu edhe të gjithë të uerdi i keshtë, sëpse organizati i gjithë t'ilë. Edhe unë i thashtë, unë zdi se që parë kërkoni ju. Unë ju bëj u vetë dorën në unë qilë, që se kam leje, nuk kam abuzu. Se kam leje, veprim të keshë, bas kam. Se kam leje, asfalt keshë, për kanë s'kam. Edhe këshu që nuk e ditë, të shpo shqiptin vetë. Mirë, po pastaj e erdër në gjërat e me bëndë respekt djeri lartë. Se kisha për të marrë me këto punë, kisha për të marrë me Florinin, kisha për të marrë me të gjithë. I doli huqë atyre që donën dhe shpallin armik. Jo, hiku hups. I doli huqë. Jo, vërtet, se... Duke që të ne jetojmë në një kohë tani që të gjithë e kanë mëndje në ku të marin nga pasuria publike, ma di pasurin publike e din pasuri për të vjedhur, si ishte atere të guzohet të meri arë? Nuk ka egzistu në mendjen e... Për shumë të meri një për këture kalëpeve të arit, dhe ta kishe për vete tani, ja e pje djalit në Amerikë. Po të themë pra, se të ashtë jemi këtu, unë e bajbe se asë një dekri gjenje ekonomike nuk e kam. Sot kam një dhomë me një kuzhinë dhe asë një legë i gjenje bankare kun nuk e kam. Po flera hatë. Si kam marrë njeri u gjallë asë i legë në gjitha e vëprim, i kam fëtë në punë, i kam një mu gjitha mënyre, po marrë ku jo, nuk kam marrë pësu asë i e, se kam leje. E kjo e më një monë, janë njeri u dënim, sëpse ka falë Zoti, i ka falë jetën. E kur ta falë jetën, dënë edhe një mërë përkallu jetën.
Për kalu jetën, sa ma mirë që tjetë e mund, dore shkajt i Zotit, sepse njerëzit bëjnë shumë. Unë kam atë një patë e mi, ato kërë më të bajzë, si kam afër aty. Jetojnë Tiranë? Po, edhe mi në më thonë, o no, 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 a kjene, si janë, e kanë lindur aty. Në Itali? Po, o no, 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 a kjene i legër borë. Si i thuat? Po, më e thamë, ajde, ajde. A që shkretë, zonë. Historia e Aris, shqiptarë dhe njerëzve që punuan për ta nxjerrë. Me gjitha të një që është, pavarësisht miteve, e vërteta është që Ari i shtetit shqiptarë, pas para 90-s, shkoi i gjithi në bankat e Zvicrës. Gjithsesi, gjithkush do të investigoj, kam përshtypjen çdo gjë ka ngelur e shkruar, çdo gjë ka ngelur e në... e arkivuar, nuk ka ngelur asgjë pa u shkruar dikur. Por historia bën të vetën. Nga 90-a e këtej, ne kemi arruar që kjo është e vërtet. Po për fat, ka ende njerëz gjallë që e tregojnë. Andaj është e rëndësishme që këto të mos ngelen thjesht si folklore dhe si mite, po të intervistohen njerëzit që e kanë bërë këtë gjë, të tregojnë me qëllim që ta kemi jo vetëm të dëgjuar, po edhe të treguar, edhe të shkruar. Historinë e Shqipërisë, historinë e shqiptarëve. Historinë e shqiptarëve të ndershëm, historinë e shqiptarëve punëtor, historinë e Shqipërisë që prodhonte, prodhonte ar. Dhe mund të prodhoj akoma, kam përshtypjen, nëse i vjet punës apo jo. Edhe mund të prodhoj akoma ar, nëse i vjet punës. Mundet shumë. Unë më kërkuan tashi se po më lidhen ca inxhinierë, ca të shkencës e tjere tjere, edhe më thonë të më lidhemi dhe që të nxjerrim sa kemi rezerva. Pa? Gjithë në tokë është me bakër, me florije, me platinë, me gjitha gjonika. E ti. Po problemi është që ju e nxjerrni sa rezerva kemi edhe vënë këta, pastaj këta që janë gati për ta. Aty është puna. Kështu që ju keni frikë dhe të flisni tani. Aty është puna. Edhe unë i thëmë që unë me qenë se mëdha rasti që të punojmë me floririn edhe që qenë nga analizat që i kanë bërë vetë me laborantët e mija, i kanë bërë edhe floririn nuk është vetë floririn, për janë edhe elementet e tjerë të cilët mirë është që të nxjerrin dhe të jepen në përdorimin e njerëzit, që njerëzit ta ketë atë lumturinë sepse ka një jetë. Jeta e njerëzit është e shkurtër dhe ai që ka për detyrë mjedhanimin për lumturi duhet që ka menjen e shkencës e tjere për të një mutë gjithë ato tjere të cilët kanë vetëm gjoksin për punë një mojë o ti njeri se së Zotin Nikol Marku, shumë faleminderit për këtë intervist. Kënajsi. Në çfarë moshe jeni ju tani? 74, po moshe. 74, i rieni. Shumë i rieni. Jo, i rieni. Ishte 90 vjeç, zotria që ishte para jush, para ca ditësh, për poli për bujësin, ishte drejtori fermës Roskovecit, dhe tha, 10 vjet me i riti isha, të kësha dhe në dimën time si specialist dhe do e ribënin bujësin. Kështu që unë kam përshtypjen, njerëzit e kanë kuptuar që kaluan një peru tranzicioni pa mënd, tani po i vënë gishtin kokës dhe ka nevoj për ju. Mos të dorëzoni, filloni duke folur. Ne jemi këtu për t'ju dëgjuar, shumë faleminderit. Edhe t'ju faleminderit. Faleminderit juve të nderuar të rishikues që ndajmë bashk besim. Besim e shumë e rëndësishme që na besoni dhe e tregoni në Shqip historinë tuaj. Ju e keni vënë re tani që kjo është një dritare njerëzve me vlera, edhe atyre që flasin, po dhe atyre që dëgjojnë. Andaj, subscribe Dritare Televizion, subscribe Rudina Gjunga, bëhu pjesë e kanaleve tona. Faleminderit. Faleminderit shumë.